Vjen rasti që unë se dua, ati ma jep. A ke pas drejta me refuzua? Jo, dasmat ishim për para kosne, ishim shumë traditat mira. Mm-hmm. Ta që edhe të sot janë ato, po ta që bëjmë një ditë dasmë. Po. Pasaj kohë bëjmë të henën, gjerë të premden. Po, a? Në mëngjes. 5 ditë. Qështë e ke bo dasmën ti? Po, edhe unë e shumë bëja. Qysh? Ja, me këtë zonjë. Mm-hmm. Nuk ishim ne kështu të shijeshim njëri tjetrin. Po. Jemi ma kërta, pos jemi në mire në shto shte plaku. A i zotë i shtëpis, ta që papaj tim, e kemi qup në filani, ta e mbaron puna, pik. Mhm. Ti s'ki mes gjitha? Jo, jo, jo. Edhe ashtu shonte, pa nuk që mire ju. Te vjen rasti që unë se dua, ati ma jep. Mhm. Edhe aty, s'ke bashkëpunim. Kërë, ka konflikte pëse, ma se kuve. Mhm. E ku shoqë se nuk shon puna familjare dhe punët e tjera e tjera. A ke pas drejta me refuzua? Jo. Burri e ka kshu një punë që e ben edhe prano, mbaroj e prano e plaku. Për mua që 100% ben mbaroj.